dos kajm në udhëtim me raketën tam po vim. Drejt e lartë të majtë të vezhlit Einstein. Të gjithë në bord, ka shumë për të zbuluar. Drejt e lartë në majtë të vezhlit Einstein. Do shkojmë për mision dhe do ndjekim rrugën ton. 5, 4, 3, 2, 1. Të gjithë në raketë, lartë të gjithë shpejt. Super të zbuluar.